Shoqata e grave profesioniste, afariste dhe zejtare zhvilloi në Pogradec takimin e radhës të rrjetit ballkanik të grave sipërmarrëse, një rrjet i themeluar nga Shqipëria dhe që tashmë është bërë pjesë edhe Bullgaria apo shtetet e tjera ballkanike. Takimi i kësaj të shtunë në Pogradec ishte organizuar nga Shoqata e Biznesmenëve Gratë të Bullgarisë, e cila e nisi me Pogradecin për të vijuar më pas me Fierin dhe Tiranën. Fokusi i takimit ishte bjangzimi i bërë mes bashkisë e Pogradecit dhe Sara Zagorës për mbështetjen dhe shkëmbimin e eksperiencave mes grave që merre me biznes. Nuk është e rasti takimi, ne kemi 25 vjetë që punojmë në këtë drejtim për promovimin e punës së grave të biznesit, të artizanatit, po dhe të gruas në përgjithësi, për drejtat e saj social-ekonomike, sepse ne jemi në një rrjet ballkanik të grave sipërmarrëse, ku themeluesit e këtij unioni kanë qenë Shqipëria, tashti ka filluar edhe Bullgaria dhe 10 shtetet e Ballkanit. Sot jemi mbledhur një study tour organizuar nga shoqata e biznesit të Bullgarisë, edhe këtë study tour ka filluar me Shqipërinë dhe do të bëhet në 3 qytete. Filloj me Pogradecin, me dëshirën tonë, si shoqatë kombëtare e biznesit, dhe pas të nesër jemi në Fier, pas nesër jemi në Tiranë. Është mjaftë rëndësishme që këtu ne kemi krijuar ligën e grave të social-ekonomike të Pogradecit, për herë të parë po e deklarojmë, dhe po deklarojmë edhe një binjakzim të bashkisë Pogradecit me bashkinë e Stara Zagorës. Pra, gratë krijojnë ura, kjo është shumë rëndësishme. Edhe në nënkryetarja bashkisë Pogradecit, Adriana Adhami, ka shprehur vlerësimet maksimale në lidhje me këtë iniciativë, ndërsa tha se bashkia e Pogradecit ka qenë dhe mbetet një nga mbështetëset më të mëdha të grave biznesmene, dhe këtë ka faktuar edhe me lehtësirat në taksa. Së shtu, si që e theksuam në takim, ka qenë iniciative shoqatës e grave dhe vendimi kryetarit bashkis për të ndihmuar gratë në biznis, së në mështë po gradec, ku çdo biznesiri i qelon nga gratë ka një ullje tarife në masën 20%, dhe kjo ndikon në fëqizimin dhe në biznisin që sam shumë gratë fëqizohen dhe të ecin në këmë të tyre. Ky është një takim shumë i rëndësishëm, shpresojmë në binjakzim dhe në bashkëpunim të mëtejshëm, sidomos për gratë artizanet që Pogradecit nuk i mungojnë. Edhe përfaqësuesit e shoqatës së biznesit që vinin nga Bullgaria kanë shprehur gatishmëri në vijimin e këtij bashkëpunimi dhe shkëmbimin e ndërsjellë të ideve për biznes mes Shqipërisë dhe Bullgarisë. Ka shumë kohë që ne takohemi me gra biznesmene nga Shqipëria. Shumë takime kemi bërë në Podgorica, në Sofje, në të gjitha vendet e Ballkanit. Ata na kanë prezantuar me bizneset e tyre që kanë bërë, me prodhimet që punojnë dhe me suksesin e biznesit. Jemi shumë të kënaqur për mbështetjen që i jep bashkia biznesit shqiptar, sidomos grave shqiptare. Pas këtij takimi edhe ne shpresojmë që edhe ne të kemi mbështetjen e grave tuaj dhe në vendin tonë. I bih mi iskeli dhe blogudërim zë rëdush. Duam t'ju falenderojmë edhe pritjen që nga bënë në vesot. Jemi shumë të kënaqur dhe në u duken gratë shumë të angazhuara dhe shumë serioze. Besoj që takimet tona do vazhdojnë akoma më shumë që të kemi suksese nga të dy anët. I u druga këtu predstavite u në klub Plovdiv në nashe të pusishtenje e Albania. Me këtë takim që kemi bërë neve nga me gratë biznesmene këtu në Shqipëri, dhe më shumë nga kjo, jem shumë e kënaqur me gratë të biznesit të vogël që takuam këtu në Pogradec, të cilët thotë të treguan një dashamirësi dhe një mikpritje thotë jashtëzakonshme. Shpresojmë që edhe në Bullgari thotë neve t'i bëjmë këto me fjalë të njëjtat suksese që korëm këtu t'i kemi dhe ande. Dhanë një rezultat thotë të shkëlqyer thotë të grave të biznesit të vogël. Detyra jona ngelet thotë që të zgjerojmë më shumë lidhjet tona që kemi.